Kanalizim, pa rrugica këtu në fshatin Shashkas, na jena lagja më janë një. Po, më kujtohet tash fare qartë për cilin problem po flasim. Do të provojmë të thrasim sërish, zotri, po ju premtoj kështu edhe e shohim pra pse nuk kanë. Që të është, a ishe fare temperatura, na bashkë në njëri për është e kanalizimi si na i kalonën këto të drejtarja, 2 metra për drejtarë se kemë kanalizimin. Po, ju kuptoj. Vetëm logja këto jena met në fshatin Shashkas pa rrugica dhe pa kanalizim të si s'na i kanë. Po, ju kuptoj. Pa tjetër do të provojmë të thrasim zyrtarët dhe marrim një përgjigje nga ta. Po të premtoj. Nesër do t'i kemi. Po. Edhe rryma shumë e dobët në logjën këto në fshatin Shashkas. Është e dobët, nuk funksionon fare, apo si është problemi? Shembull me punu në televizion do me stabilizator, një frigorifer, një stabilizator do m'ja blej, ai po kushton në 100 euro, 100 euro të në merë ato për me forcuar rrymën e punuar. Po, ju kuptoj, po ju kuptoj. Falenderoj për raportimin shumë, zotri, do të premtoj që do t'i thrasim pra zyrtarët. Si po të një kja por, dhe kjo kolegja ju si do në të nxjerr, kjo ka qenë në fshatin tonë, në Shashkas. Po, Diona, po, Diona ka qenë, po. Diona ka qenë në fshatin tonë, atje në Shashkas, në lozhën time në Mijani. Po. Falenderoj shumë, zotri, për raportimin. Falenderoj shumë. Kaloshi mirë, faleminderit. Regjia, e ruajmë, kur të them kështu faleminderit, e ruajmë telefonatën, edhe do të vazhdojmë tek ankesat tjera. Do të shkojmë në Mitrovicë, se përmenda, pra tek një deponi mbeturinash.